Sa i përket kësaj, kjo është në pyetje besimi te çiftet, mhm. edhe në momentin që ki besim, anej ka ona e Deçanit na e përdorim me flejt shlirë, edhe mendoj që besimi është pika e parë te një lidhje apo te një çift, që ka rol të madh, Si për kontrollim telefonit, si për dalje për kafe. Amo herën e para kur del me ta s'un e din ti punën e besimit. Për shembull kur del herën e parë, dy, tri ti s'un e din. Jo, jo, ajo është. Dush me kon ma kërkus me zbulu. Ma kërkus me zbulu. Mos e flas se këtë e heshit. Këtë e kam vënë më në të shkoj për me njoft njerin. Po de, po po dush me kon kërkus, ti pa kon kërkus. Ty shku të do të ty. Jo, jo, jo. Po dolin edhe me të vetin. A ti s'u je tu kërku ti? Je tu kërku atë kohën Që gratë janë shku kanë fshi odën veç kur janë shku burrat premten në xhuma. Jo, jo, jo. Që s'kanë guxu me hi kurrë. Jo, jo, ti na ktheve kohën e gurit, na ktheve kohën e gurit. Unë po marr veç senet e mira, që ma ruajnë shëndetin, ma ruajnë psiqikën. Unë du fejesa martesa me kon njerëz sikur deka, e jo mi pas për shembull tri katër fejesa martesa. Ti pa kon pak edhe kërkus, edhe pa kon dashamirës i vetvetes ti ngulesh shumë kollaj. Dush me kon dashamirës i vetvetes, ti nëse je kërkus, kërkus edhe s'ia don të mirën vetes tone, ti shumë kollaj lëndohesh. Dush me dit, a di sa moshë për shembull ka unazë në dorë dhe e hjek unazën e thotë unë jam single. Pse mos me vet? Pleqt thonë kush vet nuk tret. Kush vet nuk tret. Unë jam me të vjetrën. Edhe s'ma ka qit keq kurr. Kurr s'ma ka qit keq bre. Gjuna që s'jam sitni se kurr s'kish pas ndarje. Gjuna pasha zotin. Jo po ta garantoj që ty pe dy se kishe mujt me m'sitnu ti. O vallai ti ti unë jam Hapi dorën sonte unë. Që pi sonte të bojna publikisht. Merre ti me m'sitni, mujsh njo me m'sitnu ti. Me qenë inteligjent çka ke fol sonte. Paragjykimet e parakohshme e hupin mundësinë për me njoft njeriun. Unë e jap mendimin tim. Ti je tu paragjykue se nuk mundesh me fol për të nesërmen edhe të ardhmen pa e njoft karakterin tem brenda gjysë ore. Ti ma herët thanë i kam do të meta Jo s'është të meta, kush tha të meta? Jo. Jo, ma herët. Jo, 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 asnjë problem me ndëgjimin. Jo, Meta, nuk thash meta. Di çka kena fol ma herët. O vëlla, unë di çka fol ma herët. Ja testova herët. Kine, dëgjon, dëgjon. Kine ndjeshme, po aty e përmirësoi dhe Alketa tha nuk është e meta po, po, jo, është pjesë e karakterit. Unë dëgjova, por ata nuk thashë meta. Po, po, a ke çfarë ka problem? Tash jo me ndishme. Po ndërlidhet te pjesa që the me takimin e dytë nuk mundesh me njoft njerin, a a jo. ishte qashtu? Po ose me të parin ose me me dytin. Po normal, po mendoj, mendimi jem është se si për mashkullin, si për femrën, në takimet e para duhet me qenë kërkues. Qashtu është, duhet me qenë kërkues. Se duhesh me njoft personin për me ja besu në të ardhmen me me pas lidhje me ta. Ama po duhet ta minon diçka spontanitetit bre se diqysh unë për veten nuk e kisha pa veten me dalë në takim edhe me shku me listë pyetjeve. Po, Sikur sot me ne Po vetë. tash as shkurta nuk po thot me listë pyetjesh. Kjo tha i kam propozime të mia. Fletën Na shkojmë me temës në jetën e përditshme veprojna qysh dojna, na veç po po dojna mos me ik temës që jemi Po, po, ftun për normal, çfarë arsye. Jeton, kërkus, një mashkull takimin e parë me një Femër. Çka kërkon? Mendoj se kjo është pjesë e dyanshme, mendimi jem, se... Fol për anën tone. Sa i përket anës tem, normal që jam kërkus, kam qenë se tash veç jam edhe normal që kam në nevojë me me ditë ose me kërku te një femër, se mendoj me pas lidhje ma të gjatë me ta ose me me kriju familjen. Po.